30 e 36 shkronja janë gjithsej, po sa dyshe janë? Sh-ja, Th-ja, R-ja, unë po t'i them do, dyshe, dyshe, hajde sa, një numër te, një numër te, një numër te, hajde, kush për qëllan? Dysh. Ja, dysh, s'moj dyshe. 7. Okej? 8. 10. Pa, për një bre, pa një ishte, ajo, një, se janë dy gjëja, që aty një habit, se dy gjëja, unë gjëja fort edhe gjëja but, se ka njerë gjëja të i gatrojmë, apo? Mirë. Qysh jeni? Mirë. Mirë. Që ki emrin? Sudejs. Fitim. Eldar. Arnor. Jeni të Tovës, keni anë Prishtinë për qef? Po. Po. Për shëndetje. Oke, më shetit. Une jam të gjiru e ju më keni thirrë ju vetë. Në mos thuni me jek se kjo del në televizion. Ngonëm, cila shkollë jeni? Bujqësore. Këtë bujqësore. Bujqësore. Une pja bëj një pyetje. Me shkollë jeni mirë? Super. Super, okej. Sa shkronja dyshe janë në alfabetin e gjuhës shqipe të bukur dhe të ëmbël? Se njerë? Sa shkronja dyshe janë në alfabetin e gjuhës shqipe të bukur dhe të ëmbël? 30 e 36 shkronja janë gjithsej, po sa dyshe janë? Sh-ja, Th-ja, R-ja, unë po t'i them do, dyshe, dyshe, hajde sa, një numër te, një numër te, një numër te, hajde, kush për qëllan? Dysh. Ja, dysh, s'moj dyshe, Sh-ja, Th-ja, R-ja, V-ja, Gj-ja, 7. Okej? 8. 10. Pa, njoni o afru tepër shumë. Nën shkronja dyshe janë. Për një, ne. Për një bre, pa një ishte, ajo, një, se janë dy gjëja, që aty një habit, se dy gjëja, unë gjëja fort edhe gjëja but, se ka njerë gjëja të i gatrojmë, apo? Po. Ja vë zemrën. Ciao. Ju rujt Zoti. E jo të dashur e mi, rrini me neve sepse gjonat e mira i sjellin veç na. Fëmijët ka Tetova në sheshin e Prishtinës me shumë atmosferë, Zoti i rujt. Hajde me neve.